Politika ja shkolla! Politika ja shkolla! Deri në fund të qershorit të këtij viti e hëna për Sedat Sahita nga qendita e parë e javës së punës si mësimdhënës në Malishev. Të larguar nga puna padrejtësisht. Por dita e parë e kësaj jave, atë dhe disa kolegë të tij i gjeti para ndërtesës së komunës duke protestuar. Sahitaj dhe mbi 146 kolegë të tij të dikurshëm janë larguar nga puna, ndërsa Drejtoria Komunale e Arsimit në Malishev ka shpallur konkurs për vendet e tyre të punës. Ja kur diploma ime? Të larguarit po ankohen se largimi i tyre është bërë për motive politike. Më pak se një vit pasi Malisheva ndëroi partinë drejtuese nga Partia Demokratike e Kosovës në nismën për Kosovën. E kjo po ndodh vetëm se ne nuk mendojmë si ata, vetëm se nuk jemi shkuar një ulur në prehën shefit të tyre Fatmir Limaj. A i bëri thirit që të plëcon kërkesat e tyre, të anullohet konkursi dhe të dërhiqet drejtori komunali arsimit Blerim Thaci dhe shefi arsimit Halim Hoti. Ndërsa, Besnik Gjegaj, i larguar nga procesi mësimor, kërkoj që partia në pushtet të rahatoj diku tjetër simpatizantët e vetë. Ne kërkojmë qështasht i deni një vendim të arshum. Këta profesor që kanë pas vendin e tyre në përshkolla të kthehen, e kurse pushtetit le të mirët me ata që i ka premtu tjerve të hynë në vendet tona të punës. Por drejtori i arsimit Blerim Thaci thot se askujt nuk i ka bërë e padrejt, pasi ka qenë edhe kërkesë e Ministrisë së Arsimit që të gjithë që kanë qenë me 180 kredi t'i hapet vendi i lirë i punës, dhe për këtë ju ka hapur të gjithëve vendi i lirë i punës. Ndërsa sa i përket kërkesave të arsimtarëve që të anulohet konkursi dhe të tërhiqet drejtori, sa se këto kërkesa nuk mund të realizohen. Nuk është çështja e kërkesave të tyre që mund të realizohen, por është çështja ligjore që mund të vendosë për këtë. Pasi filloi të shpërndahet protesta, erdhi edhe kryetari i komunës Ragib Begaj, i cili u takua me disa arsimtarë të larguar nga puna në oborrin e komunës. Arsimtarët kishin shumë pyetje dhe kërkesa për kryetarin, por edhe ai i ulzoi që të ndjekin rrugët ligjore. Nuk e kam kundërshtu kërkesën e juaj, kam përgjigjur kërkesave të juaja. Kam thënë, kërkoni ajo në ligjor zgjidhjes problemeve. Unë e konsideroj se protesta nuk ka mënyrë zgjidhjes problemeve. Absolutisht. Nëse ju konsideroni se rrugët e kryetar. Ju nëse konsideroni se mund të zgjidhni problemin e protestave, atëherë mos i ndalni votën. Ne do ta përdorim çdo metodë dhe rrugë demokratike deri në realizimin e rrugëve tona. Por nuk e kam ditë që do të keni protestë. S'kam qenë njoftuar. Arsimtarët thanë se do të ndjekin të gjitha rrugët ligjore dhe se do të protestojnë prap derisa të zgjidhet problemi i tyre. Jo, po, pse jo?